Po pash një Ilir me të zhgënjur, duke folur si reporter tani, e fryu shumë që tha në orën 10 do filloj 10 fiks fare, nuk filloj në 10, e vajti njëra ty, u nervozua me ata të vetët kur pas sallën në 10 pa 10 krejtësisht bosh. Pastaj filloj me vones, me goxha vones, dhe me një ndëryrje, me të pak të në unë që i njo, me një ndëryrje, do më thënë, të minutës së fundit nga forca e Berishës, do më thënë që janë, se edhe kamerat i kapën, do më thënë që umbush aqë sa umbush sala, pra... Si, soli Berisha të vetët për të mbushë sala. Në momentet e fundit pati flukse shumë të më dha, do më thënë. Unë aty Belind Këllicin pash, Bali unë që ishin shkuar, po... Dhe ata ishin, edhe pastaj kjo është analizë tjetër se këj të qoj, se ndoshta e shumë me interes për të analizuar, ndoshta pak më vonë, mardhenjen brenda këti koalicioni, kësa e aleance, që ka qenë bashkë në dy palë zgjedhje, për mendimin tim i qoj jo nivelin më të lartë, pavarësi se i qoj Belindin i cili është përfolur para zgjedhjeve të 14 majtë si një njëri që qëndronte edhe pran Metës dhe ka patur vison e Metës për të kandiduar për Tiranën, edhe këtë tjetër. Edhe Balliun, Klevisin. Edhe Balliun, që është i organizimit aty, do më thënë. Nuk i qoj asë një nënkretar, asë sekretarin e përgjithshëm. Do më thënë nivel... Përfajsimi ullët. E, diskutojmë dhe këtë pasë më pasë, sepse... Nivel i ullët. Në fakt, Meta e mbajti fjallën, vajti poshtë balkonit të Berishës dhe këndoj, po në fakt... Jo pasë, se me që po losni me fjallën pasë, po kritikonit të Curin... Jo, s'pa kritikonin Curin. Aje premtoj pasë. Nuk vajti pasë, vajti i hengri, piu, festoj, konventën, ishte dhe pak i rënduar, më dukë mua, si ish këshu, si të themon, dashamirës i alkoholit, që i njofë, vajti dhe pak i rënduar, dhe vajti me shumë pak njerës, dhe vajti vonë. Se mund, unë e prisja, dhe në fakt efekti do ishte që të shkonte, direkt, unë bëllë konventa dhe ti merte njerëzit e konventës dhe ti qënë të atjes atyre... Se kështë e këtë pasigurin që thamë ne, pra. Andaj dhe mbajti shumë njerës me vete për të shmangur atë operacion. Ajo që nuk tha Poli, ose do shta... Nuk do të të thoshte, ose kështë e në mëndje dhe se tha, ishte që Berisha nuk e aktheu për shëndetje, ndo me thonë, dhe pse dije që do vinte. Do flasim më vonë për Berisha. Mos talim direkte Berisha, që ndrojmë qiktu njërë. Nuk i zuri asë emri në gojë. Pra, sepse në qofse si Romeo dhe Julieta, Romeo poshti këndoj serenatën e vetë, Julieta s'dolin balkon. Julieta dhe kur doli nuk e pa, do me thonë fare Romeo, në sumon. Për shëndetje konvente, po si zuri emri në gojë. Ka shumë rëndësi që të diskutojmë pse është prishur kë mardhënje mes të dyve, sa kohë ka. Do flasim. Dhe a do regulohet do të, se ne kulisat në interesojnë. Kjo ka interes.